shkojmë tek. Shkojmë tek peshoret. Peshoret. Peshoret mirë, keq, mirë, keq, gjithë planetët në luan, një famë, një energji, një mundësi ja u dhan. Atje ku ishte rëmuj, atje ku kishte shumë popull, atje ku kishte shumë publik, i bëri të veçojnë. Do vazhdoj të bëj të veçojnë. Dhe do t'i bëjnë të veçojnë akoma më shumë peshoret në dashuri. Dhe në komunikimin me jashtë, sidomos data 1 gusht, ngre një, si të themi, një forcë të madhe përballë tyre dhe i bën që ato të tregojnë forcën dhe potencën e tyre. Do thosha që mund ta shfrytëzojnë peshorët këtë gjë në fillimet e gushtit. Pastaj dhe peshorët duhet marrin shumë me ekonominë, me bilancet, sidomos ekonomia vështirësohet mbas datës 6, vjet një rregull, një diktat, një kritik. Nëse janë peshore bashorte ose bashor, do fillojnë kritikat nga partnerët, nëse janë në punë do fillojnë kritikat nga eprorët. Pra, te çështjet ekonomike po dhe fillojnë u dalin disa problematika. Pra do vjen në qendër të kritikave, sidomos në çështjet ekonomike. Mbas datës 16 dhe ato fillojnë dhe marrin përsëri veten edhe turbulencat fillojnë edhe qetësor. Dhe shkojmë tek akrepët, të cilët janë një nga shenjat që do bëjnë më shumë karrierë, më shumë famë, por këtë duhet ta rregullojnë, çdo ketë tension dhe famë, edhe ngritje, edhe publicitet. Si Por kjo është muaj i karrierës. Gjithsesi, nga Demi do ketë kundërshtime, qofse ka marrëdhënie akrep Dem, Demi fillon edhe i kundërshton ashpër, nuk e do ngritjen e akrepëve dhe akrepët do gjejnë një turbulencë të vështirë. Dhe kujdes në jetën sociale, në misin shoqëri, sa aty ndoshta do ani kritika dhe ju ose nuk do gjeni rrugën e dur për të shkuar më shkurt gjërave. Si themi, rruga e gjatë të nxjerr më gjatë apo më shkurt, apo rruga e shkurtër të nxjerr më gjatë? Rruga e shkurtër të nxjerr më gjatë. Akrepët mos e merrni rrugën e shkurtër. Pa, se do i thoja mos e merrni në rrugën e gjatë. Edhe do i futen në njëri për shkurt edhe vetëm kur ta shikoni. Kini kujdes nga rruga që do merrni. Do thon po mua tha dhe merri do kem fatin karrierë. Është Saturni aty në peshk që i kërkon. Me që jemi këtu, se ti thua për karrierën në gusht, po gushti është zakonisht pushim. Pushim e ke ti, ndoshta edhe unë. Po ata që janë njerëz me idera, me ambicie, bëjnë planet e shtatorit. Apo marrë ndë një ofertë të rë. Gushti nuk e kemi një muaj që e kemi edhe mrapa shpine dhe kemi thënë bysi aty, mos u hy derës hotelit, dhe ose kemi thënë atë. E kuptaj. Sa, shusho, do moteli është gushti. Së është në moteli? Sa është, ja, nuk është. Apo jo? Atër në që se është këshu e lëm, i vëm tabelën edhe... Por recepcioni kush është? Por recepcioni hëpra, është ai Saturni. Saturni që ndikon. Recepcioni ndjenit. Akrepi ku duhet, kur duhet ketë kujdes, sa datash? Akrepi duhet ketë kujdes në vendimarrje dhe akrepi 6, 7, 8, 9, sepse aty përballen idet dhe problematikat e tyre dhe kujdes në dashuri. Dashuri. Nuk e di pse, por dashuria po do jetë ajo komplikimi më i madh, as karriera apo dashuria, fusha e ndjenjave duhet komplikimi më i madh. Si duket akrepi, duhet dalin prapë te fjala dashuri, duhet ta duan shumë një gjë që të arrinë. Nëse ajo është falco, ajo gjë që duan, nëse nuk e kanë preku shpirtërisht, atër edhe po t'i bi shkurt, edhe po t'i bi gjatë, nuk dalin në një drejtim.